Në gjyqin ndaj Fatmir Mediut të mërkurën në GJKO në dosjen Gërdeci u paraqitën për të dëshmuar 5 ekspertë që kanë përcaktuar dëmin e demontimit në vitin 2008, por për më shumë detaje kam në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Çfarë po ndodh në seancën e sotme? Përshëndetje Esmeralda, në fakt seanca është shtyrë për datën 12 qershor për shkak se nuk janë paraqitur dy prokurorët e SPAK, Arben Kraja dhe Klodian Brau, të cilët kanë lajmëruar gjykatën e posaçme se ata ndodhen me një aktivitet pikërisht në funksion të detyrës së tyre, ndaj ka qenë e pamundur pjesëmarrja në këtë seancë. Megjithatë, nuk është paraqitur gjithashtu edhe vetë i pandehuri Fatmir Mediu, ish ministri i mbrojtjes, i cili gjithashtu nuk ndodhet në Shqipëri, ndodhet për një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sipas informacioneve. Dhe në seancë janë paraqitur vetëm avokatët e zotit Mediu dhe 5 ekspertët, të cilët në fakt janë thirrur nga ana e gjykatës posaçme për të dëshmuar në këtë proces. Bëhet fjalë për 5 ekspertët, të cilët kanë hartuar në atë kohë pas shpërthimit dhe ekspertizën ekonomiko-financiare pikërisht mbi fabrikën e demontimit të municioneve në Gërdec. Megjithatë, megjithëse kjo seancë nuk u zhvillua, ekspertët kanë folur para gjykatës, ku ata janë shprehur se nuk mund të paraqiten në këtë proces dhe të japin opinionet apo deklarimet e tyre për një akt që e kanë hartuar 16 vite më parë. Shumica e ekspertëve në fakt kanë një moshë relativisht edhe të madhe, ku tashmë janë në pension rreth 70 vjeç, ku sipas këtyre ekspertëve nuk kanë pse të fundit të paraqiten në këtë proces, por si pas tyre mund të merret në pyetje prokurori mbi bazën e të cilit në atë kohë kanë hartuar dhe këtë ekspertizë ekonomiko-financiare. Bëhet fjalë për prokurorin Sokol Stojani, si pas tyre, i cili aktualisht është edhe antar i këshillit të lartë të prokurorisë, ndërkohë që nga ana tjetër gjyqtarja e kësaj çështje, gjyqtarja Irena Gjoka, i rikujtoi ekspertëve se ata janë thirrur në cilësinë e dëshmitarëve dhe se janë të detyruar që të japin shpjegime pikërisht para gjykatës për një akt që e kanë hartuar vetë ekspertët, që me sa duket duhet paraqiten edhe më datën 12 qershor në orën 9, atëherë kur është lënë seanca e radhës ku pikërisht gjykata aftoi ekspertët, të cilët duhet i përgjigjen pyetjeve qoftë të prokurorisë posaçme, por qoftë edhe të Fatmir Mediut dhe avokatëve të tij lidhur me dosjen Gërdeci, ku tashmë siç dihet ka përfunduar lista e dëshmitarëve të kërkuar nga ana e prokurorisë posaçme dhe kemi nisur në fazën e administrimit të provave shkresore të prokurorisë. Më tej do të jetë rradha pikërisht e listës dëshmitarëve të kërkuar nga ana e zotit Mediu. Kujtoi këtu që këtij të fundit në fakt gjykata i ka refuzuar një pjesë të mirë të dëshmitarëve të kërkuar, ndërto personalitetet e larta ushtarake dhe politike të kohës, të cilët u çmuan të panevojshëm nga ana e gjykatës për t'u thirrur në këtë proces, ku zoti Mediu në cilësinë e ish-ministrit të mbrojtjes akuzohet për shpërdorim detyre dhe shpërdorim detyre në kuadër të kodit penal ushtarak, sa i takon pikërisht shpërthimit të Gërdecit me 26 të vrarë dhe qindra të plagosur. Falenderojeni.